Donald Trump ka pohuar vazhdimisht se ai mund t'i jap fund shpejt luftës Rusi-Ukrainë, pa paraqitur një plan të detajuar, ndërsa zgjedhjet presidenciale në SBA po afrohen. Por kandidati i tij për zëvendës president, Vance, ka paraqitur tani në një podcast disa detaje se si do të dukej një vizion i administratës Trump për rolin e ardhshëm të Washingtonit në konflikt. Ne t'i hedhim një vështrim në planin dhe çfarë do të thotë ai për të gjithë përfshirjet. Sipas mediave tuaja për Cell Telegrafi, ish presidenti ka përmendur shumë herë politikën e SBA-s ndaj Ukrainës për të sulmuar leadershipin e Partisë Demokratike, duke argumentuar se ata kanë financuar dramatosur një luftë në shkallë të gjerë dhe pafund që nuk i sjell dobi SBA-s. Trump ka pohuar se lufta nuk do të kishte filluar kurrë nëse ai do të kishte fituar zgjedhjet në vitin 2022, dhe është mburur se ishte në gjendje të jepte fund luftës në 24 orë. Por ai nuk ka parashitur asnjë provë për të mbështetur asnjëherë nga pretendimet. Gjatë debatit presidencial kundër zëvendës presidentes Kamala Harris javën e kaluar, ai tha se nëse do të zgjidhej në nëntor, ai do ta mbaronte luftën përpara se të bëhej president në janar. Por Trump sugjeroi se shtrimi i planit në detaje do të ekspozonte atë në negociata. Nuk kam një plan shumë të saktë se si ta ndaloj Ukrainën dhe Rusinë. Dhe unë kam një ide të caktuar, ndoshta jo një plan, por një ide për Kinën, tha Trump javën e kaluar në një intervistë podcast me Lex Fridman. Ai më vështoi, por unë nuk mund t'ju jap ato plane sepse nëse ju ai jap ato plane, nuk do të jem në gjendje të përdor ato. Ata duhet të jenë të pakujdesshëm, një pjesë e tyre është surprizë. Por cili është plani? Ndërsa Trump ka hezituar të ndaj detaje të planeve të tij për të ndaluar Ukrainën dhe Rusinë, kandidati i tij ka qenë së paku më i afërt, sipas Vance. Trump do të fillonte negociatat me Kremlinin, Ukrainën dhe palët e interesuara europiane, nëse ai fiton zgjedhjet me synimin drejt arritjes së një zgjidhje paqësore. Dhe ajo që ndoshta duket është linja aktuale e demokracisë midis Rusisë dhe Ukrainës, të bëhet si një zonë demilitarizuar, ka thënë ai për Show Ryan Show, në një episod publikuar javën e kaluar. Vance nuk diskutoi për vendodhjen ose shtrirjen e zonës së çmilitarizuar, por theksoi se ajo do të ishte shumë e fortifikuar në mënyrë që rusët të mos pushtojnë përsëri. Ukraina ruan suverenitetin e saj të pavarur, Rusia merr garancinë e neutralitetit nga Ukraina, nuk i bashkohet NATO-s, nuk i bashkohet disa prej këtyre institucioneve aliate. Kjo është ajo që parafërsisht do të duhej marrveshja, tha ai. Vance, një ish marinar amerikan, tha se shumë rreziqe do të përfshihen nëse Washingtoni do të ndihmonte Ukrainën të merrte kontrollin e Krimes, të cilën Rusia aneksoi pas një ofensive në vitin 2014. Zëvendës presidenti i mundshëm i ardhshëm, tha se ai beson se Trump mund të arrijë një marrëveshje me shpejtësi sepse ka frikë prej tij në Rusi. Janë të shqetësuar për të në Europë sepse e dinë se ai në të vërtetë thot atë që mendon.